Në tempullin e dijes, aty ku shkoj për të edukuar, një vajzë e mitur u bë viktime sulmit seksual. Një 16-vjeçare dyshohet se u sulmua nga mësimdhënësi i saj në një shkollë të fshatit Dubrav të Kaçanikut. Një 16-vjeçare dyshohet se është sulmuar seksualisht nga mësimdhënësi i saj brenda hapësirave shkollore. Përballë kësaj situate, vajza është larguar nga shkolla dhe ka denoncuar rastin, ndërsa policia është vënë në lëvizje për ndërmarrjen e veprimeve të nevojshme. Lidhur me rastin më 1 shtator 2024, është arrestuar i dishuari mashkull kosovar dhe i njëjti me vendim të prokurorit të shdërguar në mbajtje. Bëhet me dije se gjatë intervistimit i dyshuari 60-vjeçar ka deklaruar se nuk ka pasur qëllim seksual ndaj nxënësës. Por megjithatë, prokuroria themelore në Ferizaj ndaj të dyshuarit ka paraqitur kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit. Prokuroria themelore në Ferizaj, respektivisht prokurori kryesor për të mbitur, ka paraqitur kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit ndaj të dyshuarit për veprën penale sulm seksual. Ndërkaq pritet që brenda fatit ligjore të mbahet edhe seanca dëgjimore pranë gjykatës themelore në Ferizaj, ku do të vendoset lidhur me kërkesën e prokurorit të shtetit. Rastet e tilla po cilësohen si shqetësuese nga aktivistë të shoqërisë civile. Aktivisti Aneri Ferizi thotë se institucionet nuk po ndërmarrin asgjë në këtë drejtim, për çka vajzat vazhdojnë të mos jenë të sigurta as në hapësirat shkollore. Po është shumë vështirë, sepse prokuroria po don fakte fizike për raste të tilla. E nuk është kërkush me telefon në dorë të ankohës të nejtë për me gjiru, kur po nga të mërë një profesor. Edhe kjo është fatkecia në të cilën na ndodhemi në vendin tonë, ku nuk njihet në fakt përjetimi viktimës. Derisa ngrej alarmin se po thuaj se në çdo institucion arsimor ka ngacmues seksual, Ferizi thekson se duhet edukim në masë, si të këtë rinjët ashtu edhe të këtë moshuarit. Sidomos vajzat në përshkollat të mesme, do të thonë me secilën që flet, ka me ta përmend një prej profesorëve i cili është ngacmues edhe i cili sillet në mënyrë jo të duhur me nxënësit në shkollat të mesme sidomos. Ndërkaq përveç sulmit seksual në Kosovë, vetëm brenda 24 orëve janë raportuar një rast i dhunës në familje ku viktimë ka qenë një femër, derisa një tjetër ka tentuar të kryej vetvrasje pasi dyshohet se ka kërcyer nga kati i dytë i shtëpisë.